John Reynolds bleu një shtëpi të vjetër dhe të shkatruar vetëm për $19,000 në Texas. Ai ishte i vendosur që ta kthente atë në një shtëpi familjare për të cilën do të ishte krenar. Prona ishte caktuar për prishje, por John e dinte se mund të fitonte shumë nga kjo shtëpi, nëse do ta rinovonte dhe më pas ta shiste. Kështu ai i anisi punës. 3 muaj pasi nisi rikonstruktimin e shtëpis, a i vuri re një moçal në kopshtin e shtëpis. I bëri shumë përshtypje, por e hoqi nga mendja sepse ishte i përkushtuar ndaj renovimit të brendshëm. Pas një shiu të rëmbyeshëm, a i vuri re se kishte diçka të çuditshme në kopshtin e shtëpis. Pas i filloi me gërmimin dhe heqin e mbeturinave, zbuloi se ishte një pishin gjigante. Uji i shiut kishte zbuluar një pishin masive 32 me 17 metra dhe John nuk mund ta besonte fatin e tij. Fatmirësisht fundi i pishinës nuk ishte të çara dhe ai nisi punën e mundimshme për ta rikthyer atë në një pishin funksionale. John shpenzoi $9,500 për restaurimin e pishinës dhe ju desh të rriqte një grumbull meturinash nga thellësia, si mobilje dhe madje edhe pjesë makinash. Por për të ndërtuar diçka kaçmanice nga e para, do t'i kushtonte $150,000. Më duket sikur kam në dorë një biletë lotarie fituese. Asnjëherë në 1 milion vjet kur bleva pronën, nuk e mendova se do të notoja në pishinën time. E bleva për ta rregulluar dhe për ta shitur që të fitoja më shumë lek, por tani nuk jam i sigurt nëse do ta shes, u shpreh John. Shtëpia e tij tani e ka vlerën e $210,000.